Nga Daniels, dhe t'jen dy të lira për Joseph. Pauli i treti Daniels. E të shojmë tani për plasjen e Ajdarit me... E ka filluar hedhja gjësendeve tani. Në këtë përplasje... Pastrohet shpejt, kusha është mirë kjo. Kanë umbur nerva tani edhe basketbolistët në fush. E kjo nuk po i shkon. Kjo reflektohet edhe në publik. Natyrisht. Tension, tension i lartë. Gjendje lufte. Tamam puna. Në parket natyrisht. Kuptohet gjithmonë në Suaza Sportive. Nga një gabim teknik për Arti Ajdarin dhe Drilon Ajrizin. Ndërkohë dy lira dhe t'jem për Garden Joseph. Isak në të parën, Joseph.